Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të vazhdojmë të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën Y. Y e madhe e shtypit dhe Y e vogël e shtypit. Shkronja Y futet në grupin e zanoreve, pra është zanore. Kujdes në shqiptimin pra të shkronjës Y. Ne të shojmë së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës Y dhe një fjalë që fillon me shkronjën Y. Y e madhe e shtypit dhe Y e vogël e shtypit. Të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Y e madhe e dorës. Ta shohim dhe cilët ishin dora. Të shohim dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. Y e vogël e dorës. Dhe një fjalë që fillon me shkronjën Y. Fjala Yli, ose këtu kemi dy, yje. Fjala yje, shumë bukur. Kujdes, thamë sosja kjo pra në alfabetin e gjuhës shqipe, shkronja y, kujdes, sepse në gjuhë të tjera, ose edhe në gjuhën e vendit ku ju jetoni, mund tjetë një shkronjë tjetër dhe shqiptohet edhe ndryshe. Le të mendojmë së bashku me mësuesen të gjejmë dhe në fjalë që fillojnë, ose që ka në trupin e tyre shkronjën y. Kemi këtu tek libri nga figura, çfarë shohim? Ylberin, pra fjala ylber, që fillon me shkronjën y. Tjetër, byrek, tym, fyell, zymbyl, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Të të gjojmë së bashku me mësuesen fjalit që kemi dhe këtu tek teksti dhe më pas do t'i përsërisim edhe ne. Wow, Yli! Shiko një ur me ngjyra. Është ylber yllka, nuk është ur. Po ky në breg, çfarë është o ylli? Ky është yll deti, po ata që shohim natën në qell, çfarë janë mo yllka? Edhe ato yje janë. Pra, ne dëgjuam një dialog, pra një bisedë që u bë midis dy fëmijëve, yllit edhe yllkës. Ja t'i lexojmë edhe ne. Ua, Yli, shiko një ur me ngjyra. Është ylber yllka, nuk është ur. Po ky në breg, çfarë është o Yli? Ky është yll deti. Po ato që shohim natën në qiell, çfarë janë mo yllka? Dhe ato, yje janë. Ja ku e kemi ylberi dhe yllin e detit. Së bashku me mësuesen, ne do të gjejmë, do të rrethojmë, se ju do të numëroni sa shkronja y, pra do të gjejmë tek fjalët që do të lexojmë. Dhe më pas do t'i numëroni. Ylli, e kemi të rrethuar shkronjën y, ylli, sy, ylberi, bëryl, syze, gjyshi, byreku, ylberi, gjyshja, pylli, ylka, qyteti, fyell, mbyll, qytetari, fytyra dhe fjala 2, pra numri 2. Çfarë vëmë re? Njëherë fjalën ylli e kemi me shkronjë të vogël dhe në poshtë e kemi me shkronjën e madhe të shtypit. Pra, këtu është emër njeriu, pra fjala ylli. Gjithashtu, njëherë fjalën ylberi e kemi me shkronjë të vogël të shtypit dhe këtu e kemi me shkronjën e madhe të shtypit, sepse këtu është emër njeriu. Pra, emrat e njerëzve i shkruajmë me shkronjë të madhe, ashtu siç kemi dhe fjalën yllka. Tek ushtrimi 2, duke plotësuar shkronjën y, atëherë lexojmë fjalët, pra një herë me shkronjën y të madhe të shtypit, ylli, yllka, ylberi. E kemi shkronjën e madhe të shtypit, sepse janë emra njerëzish. Me shkronjën e vogël të shtypit, dhe është në trupin e fjalës, kurse në fjalën në fillim, pra ishte në fillim të fjalës shkronja y, atëherë na formohen fjalët fyell, byreku dhe fjala pylli.
ushtrimi 3, pra duke na ndihmuar dhe figurat, na tregon pra me shigjet, atëherë plotësojmë shkronjën Y, na formohet fjala syze, sy, dhe duke parë nga figura, fjala fytyra, që ka dy shkronja Y branda. Tek ushtrimi 4, ne do të dallojmë ndryshimin dhe do të plotësojmë fjalët me shkronjën Y. Çfarë shohim këtu? Tu shohim yjet pra në qiell, pra është ylli i qiellit. Këtu emri i yllit, pra këtu është emri i njeriu, pra është emër njeriu fjala ylli. Dhe këtu në figurë çfarë shohim? Një yll deti, pra ylli i detit. Pra, çfarë ndryshimi ka? Në fillim bëhet fjalë për yllin në qiell, pastaj për yllin si emër njeriu dhe këtu për ylli e detit. Tek pjesa e gramatikës, mësuesja po lexon fjalit që kemi këtu dhe më pas do t'i diskutojmë së bashku. Ngjyrat e cilit janë këto? Këto janë ngjyrat e ylberit. Qytetet e cilit shtet janë këto? Këto janë qytetet e Shqipërisë. Fëmijët e kujt janë këta? Këta janë fëmijët e Gjagjajt. Çfarë vëmbrej të fjalët i keni me ngjyrë të kuqe? E cilit, përsëri e cilit dhe e kujt. Ne thamë, mësuam, që kur përdorim dhe bëjmë pyetje me këtë fjalën e kujt, kur duam të dim se kujt i përket diçka. Edhe fjala e cilit, ngjyrat e cilit dhe këtë qytete e cilit, përsëri përdoret kur ne duam të dim se kujt i përket diçka, por ku është ndryshimi? Pra këto e cilit e përdorim vetëm kur bëhet fjalë për sende. Pra kur bëhen fjalë për njerëz, ne përdorim të e kujt. Ja të ushtrohemi edhe ne duke bërë pyetje përgjigje me fjali të plota, duke përdoru pra edhe fjalën i cilit e cilit të shohim pra se si ndryshojnë ato në pyetje dhe në përgjigje. Flamuri i cilit shtet është ky, shohim pra këtu dhe figurat, ky flamur është i Shqipërisë. Flamuri i cilit shtet është ky, ky flamur është i Kosovës. Të bëjmë dhe ne pyetje, flamuri i cilit shtet është ky, pra kemi këtë figurën të flamurin tjetër, ky flamur është i Maqedonisë së Veriut. Pra, ku është ndryshimi dhe sot ne po mushtrohemi të bëjmë pyetje me dhe me fjalën e kujt që kishim mësuar dhe më parë, sot po njihemi të bëjmë dhe me këtë fjalën e cilit ose i cilit që ndryshon sipas emrit që ka përpara, pra kujdes i cilit, e cilit, e përdorim vetëm kur pyesim për sende, pra kur pyesim për njerëz, ne përdorim i kujt, e kujt, pra diçka kujt i përket. Le të lexojmë më së bashku me mësuesen vjershën yjet dhe hëna. Sa e qeshur hëna në netët verore, një yll i ri pranë në qaste gazmore. Hëna por si nuse, me shumë bukuri, a i shihni yjet, qeshin si fëmi. Pra, do të lexoni dhe ju vjershën, do të gjeni fjalë të cilat kanë shkronjën y, dhe të mësoni dhe përmandësh. Ju mund të dëgjoni disa herë, që të ndihmoj dhe të mësoni më shpejt, pra edhe më mirë, pa gabime, duke dëgjuar pra dhe tek libri digital. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesën. Sa e qeshur hëna në netet verore? Një yll i ri pranë në qaste gazmore. Hëna por si nuse, me shumë bukuri. A i shini yjet, qeshen si fëmi? Pra, mund të dëgjoni edhe ju dhe të mësoni vjershën për mandësh. Shkronja Y që mësuam sot është zanore dhe është zanoria e fundit e alfabetit të gjuhës shqipe, pra në grupin e zanoreve. Ja të kujtojmë së bashku me mësuesen sa zanore kemi mësuar në gjuhën shqipe. Ja të dëgjojmë së bashku vjershën Poezi për zanore. Poezi për zanoret. Aja si agu i dritës, eja si era e luleve,
Ëja si ëndra e mirë, ija si isoja në këngë, oja si obori i shtëpisë, uja si ulla e hapur, yja si yll i ndritur. Të shtata turtulesha të kapura për dore, me të tjera shoqe. Pra, ja të kujtojmë së bashku zanore që kemi mësuar nga alfabetin e gjuhës Shqipe dhe shojmë sa zanore pra ka alfabeti i gjuhës Shqipe dhe cilat janë. Aja si agu i dritës, eja si era e luleve, oja si ëndra e mirë, ija si loja në këngë, oja si obori i shtëpis, uja si udha e hapur, yja si ylli i ndritur. Të shtata turtulesha të kapura për dore me të tjera shoqe. Pra, të shtata turtulesha, pra, sa zanore, ka gjua shqipe, ka shtatë zanore, cilat janë? A, E, Ë, I, O, U dhe Y, shkronja Y që mësuam dhe sot, pra që prandaj dhe mësuesja tha që është zanorja e fundit pra në grupin e zanoreve në alfabetin e gjuhës shqipe. Të shtata turtulesha, fjala turtulesh, çfarë kuptimi ka? E kemi edhe tek teksti, pra është një zog i vogël si pëllumbi që këndon bukur. Gjithashtu, aja si agu, agu i ditës është pra fillimi i ditës kur fillon dhe del dielli. Ju, të kushtrimi një, do të shkruani fjalë që fillojnë pra me zanore që ne, për të kujtuar e gjithë zanore që ke mësuar pra tek alfabeti i gjuhës shqipe, me shkronjën A, R, Ana, e fjalë të tjera që do të gjeni, me shkronjën E, Era, Deti, dhe fjalë të tjera, me shkronjën Ë, Ëndër, Këngë, R, e fjalë të tjera, me shkronjën I, Iriqi, Iliri, me shkronjën O, Ora, Obor, e fjalë të tjera që do të gjeni, me shkronjën U, Urisi, Uthull, dhe me shkronjën Y, që ne mësuam dhe sot, Ylli, Byrek, e fjalë të tjera që ju do të gjeni. Pra sot, ne u njohëm me shkronjën Y. Çfarë thamë? Shkronja Y është zanore, kujdes në shqiptimin e saj, kujdes mos ta ngatrojmë me një shkronjë tjetër që ju mund të njihni nga gjuhët në vendin ku jetoni. Ne lexuam fjalë që kanë shkronjën Y, pra mësuam dhe shumë fjalë të tjera, ta plotësojmë, kujdes pra tham me Y të madhe të shtypit kur bëhet fjalë për emrat e njerëzve. Dhe tek pjesa e gramatikës, ne sot çfarë mësuam? Pra ushtruam të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorur dhe fjalën e cilit, i cilit, të cilat thamë që përdoren kur ne pyesim për sente. Ashtu si dhe fjala i kujt, e kujt përdoren gjithmonë kur bëjmë pyetje, pra për të ditur se kujt i përket diçka. Dhe në fund, pra ne u njohëm dhe me vjershën yjet dhe hëna. Ky ishte edhe mësimi për shkronjën Y. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.